Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Sot studion e RTK Prime e kemi në një studio tjetër, sepse në Kosovë po qëndron zv.Sekretari I përgjithshëm I NATO-s. Deri më tani ka takuar presidentin e Republikës Kosovës, po ashtu misionin e KFOR-it të ekipin këshillues dhe ndërlidhës të aleancës ushtarake, dhe kam derin ta kem në një intervistë për RTK-n zotri Mircea Geoana, zv.Sekretari I përgjithshëm I NATO-s. Welcome Mr. Geoana, thank you for your time. Thank you so much. So far you have met the president of Republic of Kosovo. Deri më tani keni takuar presidentin e Republikës së Kosovës. Çfarë mesazhi keni dhënë Kosovës? Are visiting Kosovo today with the NATO-s and NATO-s partners? Kosovën sot me partnerët e NATO-s, kemi vizituar KFOR-in, misionin tonë. Këtu kemi dashur të vimë vetëm pak ditë pas një samiti të suksesshëm të NATO-s në Madrid. Besoj që është vizita parë pas Madridit për të pasur një sinjal përmes KFOR-it, përmes Kosovës, për interesimin e NATO-s për Ballkanin Perëndimor dhe konceptin e ri strategjik të miratuar nga liderët tanë në Madrid. Dhe ky vizion është rikonfirmuar. Pra, që kyra jënë është me rëndësi strategjike, pra, është rëndësishme që tako me prezidentin dhe pjesëtarët tjerë të qeverisë, por edhe organizatat tjera ndërkombëtare që punojnë së bashku, krah për krahi, me KFOR-in, pra, që të bëjnë punën e tyre më mirë në Kosovë. Ju po ashtu u takuat me zotin Rakic nga lista serbe, cili ishte diskutimi me ta. Më së pari u takova me prezidentin. Nuk është hera parë që e takoj, kemi një admirim të lartë për këtë gjenerat liderësh, gjithmonë është freskuese dhe e çmuar që të shohim entuziazmin se si e argumentojnë rastin e Kosovës, sigurisht që diskutuam për situatën gjeopolitike në Evropë dhe në rajon, po ashtu diskutuam për aspiratat e Kosovës për t'ju bashkangjitur familjes euroatlantike, po ashtu diskutuam për domosdoshmërinë e mbështetjes dialogut Prishtinë-Beograd që lehtësohet nga BE-ja. Po ashtu, me përfaqësuesin e pakicës serbe, patëm një diskutim shumë miqësor. Ne inkurajojmë plotësisht një diskutim të vazhdueshëm, të përhershëm, negociata, kompromis. Unë I bëj thirrjet gjitha palëve që të përpiqen të shmangin masa të papritura ose të përfaqësueshme, dhe mënyra më e mirë është që të ecet më tutje me negociata si dhe kompromis. Kjo është mënyra më e mirë për të ecur. Përpara, ne përshëndesim faktin që ka një marrëveshje tash së voni për energjinë elektrike, është një mesazh shumë I mirë, e dim që ka diskutime në vazhdim për tabelat e regjistrimit të veturave, inkurajojmë të gjitha palët që të jenë në kontakt dhe të gjejnë ato rrugët e duhura dhe praktike, si që kemi parë dhe si që shohim tek komandanti KFOR-it dhe liderët tanë ushtarak, situata është stabile, por ende mbetet e brishtë, ndërsa situata rajonale është po ashtu stabile, por po ashtu edhe brisht. Pra, mesazhi kyç këtu në Prishtinë është që ne kujdesemi për Kosovën, kujdesemi për Ballkanin Perëndimor, si dhe inkurajojmë negociatat. Para ca ditësh u mbajt samiti NATO-s në Madrid dhe u trajtuan atje disa sfida pas nisjes së luftës në Ukrainë. Cili është qëndrimi I qartë I NATO-s ndaj Rusisë? Mendoj që Rusia është ajo që ka thyer paqen në Evropë pas shumë gjeneratash. Është Rusia ajo që ka filluar një sulm absurd, një luftë të përgjakshme ndaj një kombi sovran që është Ukraina, pra ka qenë lëvizje e qëllimshme strategjike për të çmontuar sigurinë evropiane. NATO-ja e bën ato që ka bërë për 73 vjetë. Ne regulohemi me agilitet, me shpejtësi, përshtatemi ndaj situatave të reja strategjike. Kemi marrë vendime në Madrid me rëndësi kritike. E kemi definuar Rusinë si kërcënimi numër një, po ashtu e njohim që terrorizmi është një
kërcënim tjetër asimetrik që vjen nga lindja kryesisht. Kemi vazhduar dhe mbështetjen tonë për Ukrainën, ata e meritojnë dhe do ta marrin mbështetjen tonë afatgjatë. Ne po mirpresim dy pjesëtar të rinj, antar të rinj, Suedia dhe Finlanda do të bëhen antar dhe kemi pasur për herë të parë liderët e Azisë dhe paqësorit. Pra ka qenë summit transformues dhe mesazhe për Rusinë, besoj është tetë i qartë, qëndrojmë fuqimisht për të mbrojtur aliatët tanë, asë një centimetër katror nuk do tjetë e pa mbrojtur. Dhe besoj që NATO-ja është në një prej momentet më të mira të për shumë gjeneratëm radhë, jemi të bashkuar, të fuqishëm e të pashmangshëm, ndërsa Ballkani Perëndimor është pjesë e fushës sonë të interesimit. Zoti Geoana, situata sigurisë në Ballkanin Perëndimor ka ndryshuar që prej sulmit të Rusisë ndaj Ukrainës? Ekziston një teori e pasojave. Ajo që ka bërë Rusia është një përpjekje brutale, një sulm ndaj rendit ndërkombëtar dhe sigurisë evropiane. Dhe sigurisht që ka efekt zinxhiror dhe pastaj kundër efekti ndaj lëvizjeve agresive të Rusisë. Për një kohë të caktuar edhe para se të fillonte lufta në Ukrainë, kemi parë ndikimin keqdashës të Rusisë në këtë rajon. E kemi parë Rusinë që në mënyrë agresive rënon sigurinë në Sahel, në Mali, që luan një rol dëmtues në Libi, një rol të dyshimt në Siri. Kemi parë Rusinë në shumë pika gjeografike në Evropë për rrethsaj që janë normalisht shqetësuese. Normalisht që kanë edhe duar të zgjatura, përdorin atë luftën me dezinformata, një luftë hibride, pastaj kanë edhe përdorin edhe leverazhin ekonomik, sidomos në kuptimin e energjisë. Pra këtu janë ato aktivitetet e Rusisë, duke përfshirë dhe Ballkanin. Kosova është një prej vendeve të para që i është bashkangjitur SBA-s dhe BE-s në kuptimin e sankcioneve ndaj Rusisë. Dhe fuqimisht ka vendosur ato një prej sankcioneve më të para dhe ka lëvduar luftën e Ukrainës. A është ky qëndrim i Kosovës duke u vlerësuar, duke u çmuar nga shtetet anëtare të NATO-s? I kam shprehur mirënjohjen time tek prezidentja për një rol të pashmangshëm dhe të fuqishëm që liderët autoritetet kosovare kanë luajtur në kuptimin e zhvendosjes së refugjatëve afgan. Ka qenë një moment shumë i vështirë dhe mënyra se si kosovarët autoritetet e juaja kanë ndihmuar me këtë numër kaq të madh të refugjatëve afgan është dëshmi e solidaritetit, po edhe profesionalizmit. Pra kam falendëruar prezidentin për këtë gjë. E kam falendruar prezidentin edhe për një solidaritet të pacen bashkë me gjitha shtetet demokratike në Evropë kur bëhet fjalë për dënimin dhe luftimin e agresionit rus në Ukrainë. Tani më edhe gazetarët e Ukrainës qëndrojnë në Kosovë dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Këto gjëra pra nuk është se janë të paditura, e kuptojmë plotësisht, i njohim aspiratat e Kosovës për të bashkangjitur familjes euroatlantike. Besojmë fuqimisht që në fund të fundit i gjithë rajoni do të jetë pjesë e familjes evropiane, dhe ndoshta jo i gjithë rajoni, por pjesa më madhe do të jenë pjesë e familjes euroatlantike, ka pengesa, ende ka çështje politike, NATO-ja është organizatë që funksionon në bazë të konsensusit, por kemi këmbyer mendime me presidentin për të parë se si mund të punojmë bashkë për të shërbyer aspiratat legjitime të gjithë popujve në Ballkan, në fakt, që të jenë pjesë e kësaj familje. Një pjesë strategjisë sigurisë që është miratuar 2022-2027 është aplikimi për programin e partneritetit për paqe. Në anën tjetër, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka kërkuar në samitin e NATO-s në Madrid që Kosova të ftohet në mekanizmin e partneritetit për paqe. Përkundër që nuk njihet nga disa shtete anëtare, si e keni marrë këtë kërkesë dhe cilat janë mundësitë që Kosova të hynë në këtë partneritet për paqe? Çështja më e rëndësishme për Kosovën është që të vazhdoj rrugën e vetë reformuese, që të angazhohet e të përkushtohet me pakicat e veta dhe me fqinjët e saj në dialog, dhe gjithsesi
Ne I kuptojmë e kemi të qarta aspiratat legjitime të Kosovës për të qenë pjesë e familjes euroatlantike, por duhet të punojmë së bashku që të sigurojmë që kushtet të plotësohen edhe brenda vendit, por edhe midis vendeve. Si që thash, NATO-ja punon në bazë të konsensusit dhe duhet të punohet së bashku në këtë drejtim. Nuk jam në pozitë që të them dikujt se çfarë duhet të bëhet e çfarë nuk duhet të bëhet, por mendoj që në konsultim të përhershëm me neve dhe normalisht shmangjen e gjesteve të papritura do të ishin gjëra që e shërbejnë këtë rrugë. Pyetja fundit, si e sheni qëndrimin e Serbisë ndaj agresionit rus në Ukrainë? Nuk janë në përgjigjur kërkesave të BE-s për sanksione. Serbia është pjesë e familjes evropiane, nuk është se I diktojmë dikujt se çfarë duhet të bëjë. Ne dimë që Rusia është agresore dhe lëvizjet e saj nuk duhet të mbeten të padënuara dhe të pasanksionuara dhe shpresojmë që në fund orientimi evropian për gjitha vendet në rajon, duke përfshirë Serbinë, do të ishte gjëja logjike për ta bërë. Faleminderit për kohën tuaj.